Specialistët për hetimin e krimeve ekonomiko-financiare të DVP Korç referuan materialet në prokurori, ku filloi procedimin në gjendje të lirë për shtetasin Gjën, 67 vjeç, banues në Korç, pasi dyshohet se i ka marrë një sasi lekësh një shtetasi tjetër, duke e mashtruar se do të ndërtonte një banesë në fshatin Pirg në Maliq. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë së Kolonjës referuan materialet në prokurori, ku filloi procedimin në gjendje të lirë për shtetasin NF, 53 vjeç, banues në fshatin Vodic në Kolonjë, pasi dyshohet se i ka dëmtuar një shtetasi tjetër, një sipërfaqe toke të mbjellë me perime. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë në Maliq referuan materialet në prokurori dhe filloi procedimin në gjendje të lirë për shtetasin HJ, 32 vjeç, banues në fshatin Gurshqip, Maliq, pasi dyshohet se ka kanosur një shtetas. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm të Korçës për veprime të mëtejshme.